Vini lindur me një sena në majtë 2004, 16 vjeqar. Ja kom filluar futbolin prej 6 vjeqar. Në gjatë ndeshjeve me reprezentacionin, nga kam vëzhuar ati. Kemi pasur lojë me Rusin, u 18. Dhe aty janë nisi biseda për kontratën. Shuruar kontratën me ekipin e Beşiktaşit për 5 vite, dhe të jemë në futbolisti i tyre. Gjatë ndeshjeve në Maqedoni që kam luajtur, kam dhënë maksimumin dhe nuk e kam pritur që ka të shpejt të jemë pjesë një ekipi të madhe të madhe si Beşiktaş. Si jam krenar që jam pjesë e Beşiktaşit, pikërisht që është tani shampion në Turqi. Ndëroj për pështetje familjen, shoqërinë dhe trenerët që kam pasur deri më tani nga mosha 6 vjeçare. Gjendja në futbollin e Maqedonisë nuk është e lakmueshme, por duhet të vlerësojmë çdo talent dhe të investojmë sa më tepër. Do të jemë 5 vite pjesë e Beşiktaşit dhe në çdo ndeshje do të japim maksimumin. Shpresoj që do të kemë rezultate sa më të mira.